I am true and the ground's where I go. Good Lord. Someone call me up a double shot of whiskey. They know me and Jay Daniels got a history. Party at the bar, getting tipsy. Everybody at the bar, getting tipsy. Welcome drunk at 10 a.m. We gon' do this shit again. Tell your girl to bring a friend.
국적공이래요. بیشاید لوس آنجلس ایت شکی مای روبی سیکو چا با Tinha pode ver tá. Perfeito.
Il va être traqué ma mauve. Tarsi jo ka e sulmon peshkun kënej. Joja kështë shumë e modhe. Qëraja tjetra ati ku duj, qëraja tjetra. We start with the fourth edition of Kosova Sprint Triathlon. Ja ku shkojmë me fillimin e një prej disiplinave më të vështira nga tre disiplinat sportive. E kemi thënë edhe në të kaluarën që jo gjithmonë ata që kanë qenë të parët në garën e notit e kanë mbyllur edhe garën të parët në përgjithësi. Edhe me të shihet nëse kjo regull do të shkruhet edhe sot. Se mërë përma që njëra për kjo. No. Zip se është fribri për smakona? Gëdoshit? Natyrë të agona.